është një prej objekteve më të vjetra të Mitrovicës. I ndërtuar në vitet e 60-ta të shekullit të kaluar, objekti i shtëpisë së armatës ta shërben si hapësirë për disa institucione. Në të janë të vendosur muzeu i qytetit, shkolla e muzikës Tefta Tashko, shoqata e të zhdukurve Zëri i Prindërve, agjencioni për menaxhimin e emergjencave dhe shoqata e gazetarve. Por krejt objekti po rrezikon të rënohet. Në vend të tij, komuna ka propozuar të bëj parkingje publike. Por rënimi i këtij objekti po kundërshtohet nga shoqëria civile. Për këtë, të martën u thirr edhe një debat publik nga organizata 7 Arte. E ata që po e kundërshtojnë më së shumë të rënimin e këtij objekti janë familjet e të zhdukurve. Përfaqësuesi i tyre Bajram Çerkini tha se nëse ai objekt rënohet, rënohet historia e Mitrovicës. Kemi kujdes me këto gjona artefakte të cilat familjarët kur shkojnë aty e ndin veten, qaq të relaksu, qaq të mendum që dikush për mendon edhe shtofi i ritash në muze, qaq që ka rëvullu që të kënohë që shpirt. Edhe në platformën Civikos po e kundështojnë rënimin e objektit të ishtëpisë së armatës. Është një tendencë që thuhet që kush kërkon me i rujt të objekte, po dënë me rujt ko nostalgji për Jugoslavina, apo për kohën tjetër. Sa për ashtu, hajde të shkatrojmë qytetin. Por udhëhecit komunal thonë se më mirë është nëse objekti rënohet se sa të rinovohet. Është një objekt që çdo herë neve për në shkakton dame. Nuk është një objekt që ka një pamje të jashtëzakonshme të, me thonë kështu, të bukur që kur të shemë anitës. Me gjithat, komunarët u kundërshtuan nga të pranishmit në debat. Drejtori i kulturës bëri me dije se për këtë çështje do të ketë edhe disa debate publike dhe se nuk do të ndërmerret asgjë pa pëlqimin e palëve. Ndryshe, Komiteti për Politikë dhe Financa i Komunës së Mitrovicës më 17 janar ka miratuar pikën e rendit të ditës ku propozojnë ndërimi i destinimit të pronës ku ndodhet objekti.